Shtonjëri që ne kërkojmë dhe ndodhet në Dubai është arrestuar të paktën një herë. Nuk është se fshehur në Dubai. Gjatë gjithë kontrollit bie telefoni i kuq, kryet arrestimi dhe më pas shkon në gjykatë. Është gjykata ajo që nuk e lejon ekstradimin e çdo personi. Pra që të ekstradosh nga Dubai nuk ka lidhje me Shqipërinë, me mënyrën e dokumentimit të një ngjarje kriminale. Ka lidhje me vetë shtetin. Atje duhet të jesh një shtet i fortë për të tërhequr dikën. Pra Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund të kryejnë një ekstradim, por ky ekstradim do të kryej nëse do të kishte diçka lidhje me terrorizmin dhe asnjëherë në akuza për ngjarje të tilla apo trafik droge. Është vetë shteti që e ka krijuar mënyrën dhe legjislacionin e tillë. Legjislacionin e ka ai për ekstradim, por mbrojtje në këtë lloj forme për shkak të këtij zhvillimi të madh që ka patur. Zhvillimi ka ardhur nga parat e pista që vinë nga Shqipëria, se atë buxhetin që kanë shqiptarët atje është jashtëzakonisht i vogël, por në të gjithë globin ka personazhe të jashtëzakonshëm të cilët e shohin Dubain si një mënyrë të tillë. Arrestimi duhet kryer sepse ka një por procedurat unë nuk mendoj që do të kemi një ekstradim të personit në fjalë.